Samo što naravno ofson, ofson naravno lilo, ta jep. Ej, a naravno. Ej, a ti na naravno, rashis më rridu një ftaklu. Më se të rau, da, më se të rau. Të do të rau, a? And just in case you get stage fright, too. Ore, ej, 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 ore. Plana? Beqa shuar, dhe këne sabi hatë këja me la vjen, ne? Ej, a kanta? Hamo rubrejke këtë të gost, e pa ujem.